Sigurimi i vendparkimi të automjeteve është kthyer në sfidë për taksistët në Lezhë. Numri i vendparkingjeve të përcaktuara për taksistët është shumë herë më i ulët se numri i automjeteve të cilët kryejnë këtë shërbim. Në këto kushte, taksistët detyrohen të parkojnë mjetet në rruga apo vende të papërcaktuara, duke u përballur shpeshherë dhe me ndëshkime nga policia rrugore. Ata i kërkojnë bashkisë të mos jap licenca për shërbimin taksi, pa i dhënë zgjidhje problemit të parkingjeve. Bashkia futet jep leje licenca, edhe nuk cakton as vend as ashtu, vetëm vime bana rrëmuj këtu. Janë grumbulluar të gjitha makinat tek këto. Kanë hap shumë licenca. Dhe s'kena të parkojmë, jesim të parkojmë kënda bajtë. Nuk kena parkingje për taksijet, nëmi taksijeve shtu edhe nuk kena parking për të. Shqetësim për taksistet mbetet dhe konkurenca pandershme, pas janë një numri konsiderueshëm mjetësh që operojnë pas një lloj dokumentacioni. Makinat pa dokumente që i kena rreth, edhe nuk nërinë asë njëri, po si shtanë dëmëtanë konkurenca pandershme, në gjitha dërtimet në dëmëtanë. Ne i pakujmë gjitha takset, gjitha dëtyrimet, nëse për ata nuk në hinë njëri. Nuk përën masa? Asë njëri. Këta shku dyherë në bashkijë dhe s'ta këtë kush asë të lojë përgjigjet. Asë të gja. Vesh me shku me ne mas dyret bashkijës, ne duhet të dhe punu. Se me i paguat e takse duhet në lek. Konkurenca e pa nërshme. Makinat e pa licensume nuk në alon me punu. Kjo është, nuk është sot. Po është po vazhdim në red, nuk po merë kush asë të lojë masa. Vjen e tjetëri, ne imi taksa pagus, parkojnë këtu, vjen e tjetëri për para sajnët, hajde Tirana, hajde makinat që nuk informaliteti nga ka paralizu. Një në ku ritmikisht me të kalumen edhe në bashki po në komisariat po në dretën e përgjithme, a bo një rrëmarsh i ditë, ditën e tjetër nuk ka marrë kush ma me ta. E në banë gjitha taksijet 4 plus 1, dalin e punojnë, sigur mas të si them, asu hinë therë në kam, asu zonë, a kur kush. Në rajonin e Lezhës janë një numri konsiderueshëm personash të cilët e kanë të lidhur jetesën e tyre me shërbimin taksi dhe duke qenë se janë taksafagues të rregullt, kërkojnë me tepër vëmendje për t'ju dhënë zgjidhje problemeve që i shtetësojnë.